Shqipëria ju përgjigj me të njëjtën ashpërsi diplomatike deklaratave të ministrit të jashtëm grek, që tha se mbajtja e Fredi Belerit në paraburgim është një vendim politik. Nuk ka mundësi që miq dhe fshinjëtan grek të jenë të vetmit që kanë të drejtë, kur këngulin në një kërkesë të rrëzuar nga gjykata shqiptare dhe të qartë për miq dhe partnerët tanë të cilët thonë se kjo është një çështje drejtësisë shqiptare, deklaroi ministra jashtme Olta Xhaçka. Organet e reja të drejtësisë shqiptare kanë folur qartë me vendimet e tyre. Vijon reagimi dhe qeveria shqiptare ka folur qartë po ashtu. Çështja e betimit të kryebashkiakut të ndaluar nga drejtësia është një çështje drejtësisë, jo e qeverisë shqiptare, as e qeverisë greke, thot mëtej në përgjigjen e saj Xhaçka. Ministra përçon edhe një mesazh për homologun e saj grek. I kam thënë se për këtë çështje nuk duhet të niset nga ligji grek, por nga ligji shqiptar, dhe sipas ligjit shqiptar s'ka vullnet politik që e nxjerr zotin Beleri nga burgu, apo që fut notir në burshë ai të bëj betimin si kryebashkiak. Me keqardhje, po kjo është kështu dhe vetëm kështu, mbyll reagimin e saj ministra Xhaçka.